Çfarë moshi ishe në vitin 1981 dhe kur filluan demonstratat studentore? Përshëndetje, në vitin 1981 kam qenë 15 vjeçar në klasën e 8 të shkollës fillore. Dhe më kujtohet si i ri kur po të filluar demonstratat studentore, të cilat karakterizoheshin me kërkesën Kosova Republikë. Natyrisht studentët i filluan ato demonstrata, mirëpo të tilla demonstrata kishin mbështetje, kishin përkrahje nga gjithë populli shqiptar, për faktin se edhe shqiptarët donin ta kishin një tretman të njëjtë, një status të njëjtë, një pozitë të njëjtë, sikurse popujt e tjerë në ish Jugosllavi. Kur shkuat në Prishtinë dhe çka studiuat? Po, pasi kam përfunduar shkollën e mesme të matematikës në gjimnazin Gjon Buzuku në Prizren, kam studiuar në vitin 1985 kam regjistruar fakultetin elektroteknik, drejtimi elektronik, dhe për mua në atë kohë ishte një përvojë e re, ishte një jetë e re. Me atë rast, unë kam qëndruar 5 vite si student, pra si student i fakultetit elektroteknik. A keni qenë pjesë e protestave gjatë viteve të 90-ta? Po, në fakt protestat filluan në mars të vitit 1989, saktësisht me rastin e suprimimit të autonomisë së Kosovës në 23 mars të vitit 1989, e cila autonomi u anulua nga ana e Serbisë, dhe kam qenë pjesë e protestave, madje kam qenë pjesë e organizimit të protestave në fakultetin teknik në atë kohë, së bashku me disa ish kolegë të mi, sepse çdo pjesë e popullit tonë, duke përfshirë dhe studentët, ishën të angazhuar të kundërshtojnë suprimimin e të drejtave njerëzore dhe kombëtare të shqiptarëve. Pas fakultetit, a qëndruat në Prishtinë apo kthyuat në Krushk të vogël? Jo, pas fakultetit, unë u ktheva në Krushk të vogël, në fshatin tim të lindjes, për faktin se mundësitë tona ekonomike nuk na lejonin të qëndronim në Prishtinë, dhe pavarësisht përfundimit të fakultetit, ne nuk kishim mundësi reale të punësoheshim në ndonjë ndërmarrje shoqërore në atë kohë, për faktin se edhe ata shqiptarë që ishin punësuar tashmë kishte filluar largimi masiv i shqiptarëve nga vendet e tyre të punës nga ana e regjimit të Miloševićit. Pra thjesht në atë kohë jam bërë krah pune i familjes time duke u marrë me punë bujqësore apo veprimtari bujqësore. Si ishit njoftuar me Ukshin-Hotin? Po, në fakt për emrin, për autoritetin e Ukshin-Hotit, unë kam dëgjuar në vitin 1981, për faktin se ka qenë në mesin atyre pak intelektualëve të themi, të cilët hapur kanë dalur dhe kanë përkrahur kërkesat gjithë popullore, respektivisht kërkesat studentore, që Kosova ta kishte statusin e Republikës së Kosovës. Pra emri i Ukshin-Hotit për mua ka qenë i njohur që nga mosha 15 vjeçare, pra që nga viti 1981. Pastaj emri i tij ka qenë i njohur për faktin se menjëherë pas qëndrimeve të tija parimore, qëndrimeve të tija politike, ai burgoset nga ana autoriteteve serbe, respektivisht autoriteteve jugoslave, por unë kam pasur edhe një përparësi për faktin se babai im ka qenë në shkollë fillore së bashku me Ukshin-Hotin. Pra kam shfryzuar linjën përmes babës tim, përmes tatit tim, njoftuar me intelektualin e madh, me patriotin e madh, me adhetarin e madh, profesor Ukshin-Hotin. A ka pasur raste kur jeni përballur me vdekjen gjatë kohës së luftës? Po, në fakt lufta karakterizohet në vazhdimsi nga vdekje. Jeta dhe vdekja në një farë mënyrë janë simbiozë gjatë rrethanave të luftës. Mirë po unë do të përmendja 2 raste. Kemi qenë në mars, në prill në fakt të vitit 1989, në linjen frontale
në mes fshatrave Pagarush dhe Dobërdelan, granatoheshim pa ndërprerje nga ana e forcave serbe dhe nga dita e 5 apo 6 ne mbetëm pa ushqim. Është interesant fakti që se ne ishim në një fshat i quajtur Dobërdelan të komunës Rahovecit, ishte linja luftarake, ndërsa kuzhina ishte rreth 2-3 kilometra larg në fshatin Pagarush. Pra ishte nevojshme dikush të shkonte dhe të merrte ushqim. Unë së bashku me një shok tjetër dhe vendosëm të shkonim. Është interesant gjatë shkuarjes nga Dobërdelani deri në Pagarush, forcat serbe të cilat kishin zënë pozitat të tilla të cilat mund të na vëzhgonin, mund na survejonin, nuk na sulmuan me të shtëna. Por me të kthyer prej Dobërdelanit në drejtim të prej Pagarushës në drejtim të Dobërdelanit, më dhe ishte një 1 kilometër distancë. Është interesant, unë kisha një thes me bukë, ndërsa një shok jemi kishte rreth 10 kg copat mishit, të cilat i sillnim për tek ushtarët që ishin në vijën e frontit. Rreth 30 minuta vazhdimisht jemi përcjellur, jemi shoqëruar nga gjuhëtjet e minahesave. Ne mësuam taktikat e forcave serbe të cilat gjunin, ata na vëzhgonin, ne ishim të dy, unë së bashku me një shok timin, dhe derisa ne ngriteshim në këmbë për të vrapuar, ata hidhnin 6-7 prella minahedhësësh dhe koha nga minahedhësa deri te na ishte rreth 16 sekonda ashtu. Gjatë atyre sekondave ne vraponim, kalon me rreth 50 metra të themi, dhe me një ashtrinshim. Ata pastaj shikonin ndryshimin e pozicioneve tona dhe rreth 1 kilometër vazhdimisht ne kanë përcjellur me gjujtje të minahesave. Është paksa e pabesueshme se si 1 kilometër në vazhdimsi i ekspozohesh gjujtjeve të minahesave dhe në fund ke fat dhe shpëtosh. Kjo ka qenë një moment. Një moment tjetër ka qenë që jemi përballë me vdekjen, ka qenë mes 25 maj dhe 29 maj të vitit 1999, kur ne ishim rreth 200-300 ushtarë, por ishim të rrethuar, mendoj 10 fishin e ushtarëve tonë, rreth 2-3 forca policore dhe ushtarake serbe. Na rrethuan në mes të fshatrave Rando Brav, Krusht Madhe, Reti, Hoqja Vogël, Nagavs, dhe gjatë 2-3 ditë luftimeve, në ditën e tretë na futën në një rreth, të themi rreth 2-3 hektar forcat serbe. Kishim rreth 20 të vrarë dhe kishim mbi 20 të plagosur. Në mbrëmje ishte momenti momenti mes jetës dhe vdekjes. Duhej shpërthyer, nuk duhej pritur dita e 4 për faktin se në ditën e 4 shanset që të shpëtojmë ishin shumë të vogla. Kishim mbetur pa ujë, kishim mbetur pa ushqim, prandaj në mbrëmje rreth orës 8:30 unë së bashku me 2 të tjerë shok, bile njëri tash është në dëshmor, vendosëm që t'jemi pararoj e pjesës tjetër të ushtarëve dhe kemi pritur derisa është rrësuar nata, derisa ka rënë nata, dhe në drejtim të pozicioneve serbe, si quhet me atë zhargonin ushtarak, si pararoj e pjesës tjetër të ushtarëve, dhe kemi shkuar në drejtim të pozicioneve serbe. Për fatin ton, derisa ne ishim duke shkuar, filloi një erë, filloi shi edhe u errësu. Serbët e kanë pasur, të themi, një të mirë që me të errësuar gjithmonë kanë ikur për pozicionet të tyre dhe largimi i tyre për atyre pozicioneve na mundsoi neve ta çojmë rrethimin, pastaj së bashku me
rreth 20 ushtarë të plagosur, së bashku me rreth 200 ushtarë, i kemi prirë, kemi shkuar me të plagosur në fshatin Rugov të Hasit, aty kemi trajtu, pastaj ne kanë vdek aty edhe 2 ish shoktanë të cilët nuk mund t'i mbijetuan plagë, njërin nga fshati Krushevori dhe njërin nga Prizreni. Pastaj me të plagosur të tjerë gjatë natës tjetër kemi vazhduar në Përhas, Landovic dhe të nesërmën kemi mbrirë në malet e Kabashit ku ishte një lloj ambulante e improvizuar e UÇK-s. Pra kjo 3 ditë kemi qenë të rrethuar, kemi parë policët, ushtarët serb, majtas, djathtas, edhe para dhe mbrapa. Do thot, paramendo, në vija ajrore kanë qenë rreth 100-150 metra para nesh dhe rreth 150 metra pas nesh. Këto kanë qenë disa prej momenteve kur jemi ndesh me vdekjen. Cili ka qenë motivi juaj që ju ka shtyr të inkuadroni në UÇK? Shikoni, lufta parimisht i imponohet një populli. Nuk besoj që ka një popull në botë i cili me dëshirë inkuadrohet në luftë. Krijon rrethana të tilla të cilat humbin vlerën e jetës, humbin kuptimin e jetës. Ne ju nënshtruam një represioni të vazhdueshëm, një represioni sistematik të autoriteteve serbe. Siç kam cekur edhe më herët, për ne jeta filloi ta humbte kuptimin e tij. Nuk kishte ditë, nuk kishte javë që si shqiptarët nuk maltretoheshim, nuk fyeshim, nuk keqtrajtoheshim nga serbët, nga forcat policore serbe dhe forcat ushtarake serbe. Dhe edhe dhuna, edhe durimi e ka një masë. Është, unë them, sikurse është paksa krahasim alegorik, sikurse ta sulmosh një macë dhe kur e vendos një kënd, ajo pavarësisht pa fuqisë saj përdor thetrat për ta mbrojtur vetën. Neve si popull shqiptar, Serbia na futi në një kënd duke na marrë të gjitha drejtat, duke na maltretuar, duke mos lënë gjë të keqe pa bërë ndaj nesh. Dhe njeriu vjen në një moment kur më jeta nuk ka kuptim. Prandaj, në një farë mënyrë më tepër i gëzohet vdekjes se sa jetës. Dhe edhe një moment kthese, sikur e kam cekur, ka qenë keqtrajtimi që autoritetet serbe na bën në vitin 1993 pa asnjë shkas që na torturuan në mënyrë shtazarake. Pra, çdo ditë ti ndesheshe me represionin serb. Duhet ta cekë një rast i cili është ndoshta mund të duket edhe si shembull banal. Në vitin 1991 regjistroi autoshkollën, pra regjistroi kursin për të dhënë patent shoferin. Dhe testin me shkrim e jap me të parën. Kur kaloi në testin në vozitje, si e thonim, një policë serbishte e tha ra. Edhe unë po i them, pse rash, a ka mundësi me ditë? Tha, til për kerrit edhe ik, për ndryshe. Po e pyesi serbisht, zašto sam pao? Nemoj tha više da govoriš. Inače, pra, i them, pse rash? Mos fol shumë për ndryshe, handajak. Dhe ti e vren diskriminimin, e vren keqtrajtimin. Me fjalë të tjera, inkuadrimi në Ushtrinë Shërbimtare të Kosovës ishte shpresë për liri, ishte shpresë për jetë të dinjitetshme, ishte shpresë për një jetë normale dhe të natyrshme njerëzore. Ishte vetmja mundësi, e vetmja alternativë. Ju faleminderit. Faleminderit edhe për ju.